Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar edhe njërë tjetër kryeministrin Edi Rama për situatën e drogës në vend. Për Bashën, sasia e drogës së kapur në Mirdit është një tjetër fakt i kanabizimit të vendit nga Edi Rama. Ky është një shtet i banditizuar në çdo qelizë. Për pazaret e drogës nuk po luftojnë më vetëm bandat me njëra tjetrën, po lufton dhe shteti brenda shtetit. 3 ton drogë kanë kapur në Ishpularin në Rëshen. Janë majtë malit, një Ishpularin në Rëshen. Prej 4 apo 5 orësh e mbanin të rrethuar dhe nuk guxonte të hynte policia. Policia Rëshenit kishte braktis operacionin. Policia Lezhës nuk guxonte të hynte. Ky është treguzi më i qartë i kriminalizimit të shtetit e të policisë nga Edi Rama. E ka vënë në funksion të padronëve të drogës. Ka tregues më të qartë se kush është i zotit drogës e kush tjetër përveç Edi Ramës. Sipas Bashës, tre janë përgjegjësit kryesor për gjendjen në cilën ndodhet vendi. Droga, krimi, hajdutëria qeveritare. Kjo është zgjedhja e Edi Ramës. Jo se s'ka lek, siç gënjen lart e poshtë. Se lek për miqtë vet ka. Pse pas ke lekti për të dhënë Vilma Nushit 1.7 miliard, 134 milion dollar tjera, i kanë marrë 11-ja, kombëtarja korrupsionit. Dy herë, vetëm muajin që sa po lam mbrapa, ka marrë charterin 80.000 euro për në Bruxelles, 85.000 euro për në Hamburg. Për kryetarin e opozitës, në këto 3 vite, qytetarët nuk kanë parë asnjë investim, dhe se premtimi për punësim nuk është mbajtur.